për fesusja dhe pastaj. Atër, përshëndetje, unë jam Besiana nga Eko Albania. Bëjmë fushat për mbrojtjen e lumit Vjosa. Kjo është një nga nismat e radhës, është një mesazh ndërgjegjësues, sensibilizues, që ka si fokus shpalljen park kombëtar të lumit Vjosa, por jo vetëm të lumit, duke përfshirë edhe degët e saj. Është një aksion që po ndërmerret njëkohësisht edhe në katër, pra njëkohësisht në katër qytete të ndryshme europiane, në Berlin, në Paris, në Bruksel dhe në Tiranë. Me të njëjtin mesazh, të gjitha mesazhet ose më saktë imazhet e këtyre mesazheve do të përmblidhen dhe do të dërgohen në Parlamentin Evropian në datën 22 mars, që është dhe dita ndërkombëtare e ujit. Prandaj jemi sot këtu. Falenderoj presidentin për mbështetjen e vazhdueshme. Në fakt nuk është hera e parë, pra kemi pasur një mbështetje shumë të madhe të paktën dy vitet e fundit, duke mbështetur grupet e shkencëtarëve apo edhe të artistëve dhe gjithë aktivistëve të tjerë që janë po ngrenë zërin sot për rëndësinë që ka kjo lugin dhe për ruajtjen e saj. Është një detyrim për mua si presidenti i Republikës që të jem në përkraje të vendosur të shoqërisë civile, të organizatave për mbrojtjen e mjedisit dhe të gjithë trashëgimisë dhe pasurisë natyrore të vendit tonë, por njëkohësisht dhe të jem në sintoni të plot me 36 organizata evropiane dhe botërore, të cilat janë bashkuar në këtë iniciativë për mbrojtjen e lumit Vjosa dhe që kërkojnë shpalljen në parkun kombëtar të lumit Vjosa dhe të gjithë degëve të këtij lumi, pasi është një pasuri jo vetëm kombëtare, por është edhe një pasuri e rrallë për vetë kontinentin tonë, që duhet të mbrojtur nga çdo projekt i cili e cënon atë dhe është dëmtuar jo pak deri tani, por jemi ende në kohë për të parandaluar çdo dëmtim tjetër që do të ishte i parikuperueshëm dhe që do të dëmtonte një pasuri që e trashëgojmë nga gjenerata të tëra dhe që duhet të ta ruajmë për të gjitha gjeneratat që vijnë, dhe që është një mundësi e shkëlqyer edhe për zhvillimin e mëtejshëm të turizmit, i cili pavarësisht nga goditja e pandemisë pati mjaft suksese në vitet e fundit në luginën së domos të lumit Vjosa dhe që duhet të vazhdoje edhe në partë.